ose berisha në një rast hipotetik që unë dyshoj shumë. Do arrit bëhet shumitës më pëdët, bëj referendum, të mbledhi kongrese, e tjere dhe do bëj një pëdët të shëndosh, thash për këtë dyshoj. Po në rastin tjetër që unë e quaj më të mundsh, që berisha të bëj kritikën e bashës duke dialoguar me, ba, me bazën, dhe basha të rike zyra ku mban vulën duke u sjell si e unuk siç e sjell deri tani basha vetëm do psohet dhe po ti shtosh ti ekuacioni dhe prishjen me aleatët e tjerë me thyrjen me faktorët e tjerë të shoqërisë që po ndihet në publik që ndihen tradhtuar jo se basha o oqi berishën po me mënyrën si basha u soll me berishën kjo vetëm e dobson opozitarizmin me bashën në kryen Shqipëri. Pra Berisha, nuk mund të arri gjëme atë që ka thënë në baton për një demokraci, për një parti demokratike më të fort? Unë, unë dyshoj më të trejt. që partit tona mund të meren nga posht. Dhe Berisha vetë dhe Basha kanë prodhuar një parti ashtë antidemokratike sa nuk mund të ashërosh me mënyra demokratike. Pra, lëvizje e Berishës që në këtë prezumohet që është demokratike, pra për të marë zërin e antarësiz, fjalën e militantëve, për të bindur shumicën, partitë tona janë partit të ozurpuara, gjitha,